Në zbatim të masave për parandalimin dhe goditin e vërmitaris kriminalit të kontrabandimit të emigranteve që hyni legalisht në vendin ton nga seksioni për etimit trafiqe dhe narkotikve në bashkëpunime seksion trafikët interurban dhe urban, bazuar dhe në informacion dhe grumbulluar në rrugë operative, si dhe të prosive të rrën nga teritori për gjishmi policisë e shtetit për kontroni më cishën të automjeteve të mbydore që mund transportojnë emigrant, organizua dhe u finalizua me sukses operacioni policori koduar Vukpalaj, si rezultat i këti operacioni, u bëa rësimin e flagrancë i shtetet AB 21 një vjeqë banus në kruj për vevët penale dhe një ka lind kufirit dhe korupcioni aktivi personave që ushtrojnë funksione publike. Ky shtetas spolton dhe matëmitën tip kamion qina aksin rogosh kodrë Haniotit dhe në vendin e qëtër Vukpalaj është ndalur nga shvindë dhe policis, pjesë marsën operacion, drejtu e simitit për të ishpëtuar kontrolën e brendësit e kamion ka tentuar të koruptoj punojnës të policis rogore duke ofruar një shumë parash. Shërvim të policis kanë ushtruar kontrolën e automjet dhe në brendësit e ti kanë gjithë të shtetas të huaj nga vendet treta Bangladeshi, të cilët kjo shtetas po i transportohen në drejtim të kufjet e gjelbër, me që kalimin e palishëm të kufjet në dhe drejtim të malë njoftën policia e Shkodrës, materiali referuan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër për veprimet e mëtejshme.